Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ndodhet për një vizitë zyrtare në Maqedoni, ku ka diskutuar me drejtuesit e atjeshëm mbi thellimin e bashkëpunimit dypalësh. Kryeministri Rama tha se është me rëndësi që marrëveshja e orit të zbatohet si një bazë patjetërsueshme e mbarvajtjes dhe suksesit të Maqedonisë. Nga ana e tij, kryeministri Maqedonas tha se të gjitha sfidat në rajon mund të kapërcehen me anë të politikave konstruktive. Nga Shkupi njofton korrespondenti Isak Ramadani. Kryeministri shqiptar Edi Rama u prit në Shkup me ceremoninë të larta ushtarake. Ai vjen këtu për herë të parë në cilësinë e kryeministrit me ftesë të kolegut të tij Nikola Gruevski. Dy kryeministrat e cilësojnë takimin si një vazhdimsi e vizitave të nivelit lartë politik dhe një nxitje e fuqishme për intensifikimin e raporteve politike dhe ekonomike midis dy vendeve. Pas një takimi kokë më kokë, delegacionet e dy vendeve kanë biseduar lidhur me përparimin e bashkëpunimit të mututjeshëm në veçanti në fushën e integrimit në Bashkimin Evropian. Gjithashtu është diskutuar për nevojën e ndërlidhjeve infrastrukturore, rrugore dhe hekurudhore, si dhe në fushën e energjetikës. Kryeministri Rama tha se marrëdhëniet e mira me Maqedoninë kanë rëndësi të madhe për qeverinë e tij, si kundër dhe integriteti territorial i vendit fqinj, që ka rëndësi për ecurinë e gjithë rajonit drejt Bashkimit Evropian. Lidhur me incidentet ndërtnike në Maqedoni, që kryesisht kanë përfshirë të rinj nga dy komunitetet kryesore, por rëndom shqiptarët kanë qenë viktima, kryeministri Rama tha se i ndjek me shqetësim momentet kur shfaqet intoleranca dhe dhuna e natyrës ndërtnike. Dhe kemi qenë dhe mbetemi gjithmonë të vendosur që të bëjmë vazhdimisht thirrje për qetësi, për maturi dhe për vetdije, se është tek mbarvajtja e marrëdhënieve ndërtnike edhe suksesi i përbashkët dhe suksesi më vete i çdo familje dhe i çdo individi. E pra, për ne është e domosdoshme që kuptohet sa më mirë nga të gjithë se ardhmja është e përbashkët dhe se bashkarisht do ta ndërtojmë të ardhmen në këtë rajon, por edhe këtu në këtë vend, ku shqiptarët janë një pjesë shtetëformuese dhe ku shqiptarët janë të interesuar që marrëveshja e orit të implementohet dita ditës me sa më shumë rigorozitet dhe sa më shumë sukses. Kryeministri i Maqedonas Nikola Gruevski vlerësoi marrëdhëniet ndërtnike në Maqedonisë të qëndrueshme, siç tha, me dialog të hapur për të gjitha sfidat e përbashkëta. Kryeministri Maqedonas shprehu qëndrimin për marrëdhëniet mira fqinjësore dhe bashkëpunim rajonal, duke besuar se të gjitha sfidat në rajon mund të kapërcehen me anë të politikave konstruktive në frymën e bashkëpunimit evropian dhe fqinjësisë së mirë. Kryeministri Rama nënvizoi edhe projektin për ruajtjen e liçenit të Ohrit si pasuri e dy shteteve. Kryeministri Rama u ndal edhe tek zhvillimet në rajon, duke thënë se marrëveshja Prishtinë-Beograd ka bërë që paqja të hyjë në një proces që u ka prerë rrugën konflikteve në rajon. Kjo paqje paraqet sipas tij një dritare të re për zhvillimin ekonomik dhe social, dhe qeveritë e rajonit duhet që këtë mundësi ta kthejnë në mirëqenie për popujt e tyre, tha ai. Shtypi Maqedonas ndërkohë u interesua për pozitën e pakicës maqedonase në Shqipëri, ndërkohë që Zoti Rama tha se Shqipëria e ka për angazhim për të përmirësuar jetën e kujtdo që jeton në Republikën e Shqipërisë. Ai theksoi mbështetjen e palëkundur ndaj Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe në NATO, ndërsa tha se një rajon paqësor është e ardhmja që kufijt i bën krejtësisht të parëndësishëm. Zoti Rama u prit edhe nga presidenti Gjorgj Ivanov dhe nga kryetari i parlamentit të Maqedonisë Trajko Veljanov. Ndërkohë, pas dite ai shkoi në Tetov për takime me drejtuesit politik shqiptar Ali Ahmeti dhe Mendu Thaçi. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.